Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Shoqja ime ma mësoi këtë sekret, vendos limon pranë shtratit kur të flesh, do më falenderosh kur të mësosh arsyen. A është e mundur që një limon të shpëtoj jetën tuaj? Ky frut ka veti prallore që mund të sjell dobi për shëndetin tuaj dhe madje nuk mund ta imagjinoni përfitimet që do të merrni. Agrumi që nuk mungon në miliona shtëpi, a e dini se është i pasur me vitamina, minerale dhe plot fibra. Jo më kot gjatë gjithë historisë së mjekësisë e kanë përdorur atë në qindra eksperimente të kryera. Është vërtet se avantazhet e përfshirjes së limonit në dietën tuaj janë të shumta. Por e vendosni atë në shtratin tuaj para se të flini dhe do mrekulloheni nga rezultatet. Kjo nuk ka asnjë lidhje me ndonjë ritual, por ky frut është një energji natyrore dhe në këtë video ju ulëzojmë të gjitha benefitet që do të rigjallërojnë të gjithë organizmin tuaj nga përdorimet e limoni. Çfarë duhet të bëni? Është e thjeshtë fare. E prisni limonin në gjysmë dhe vendosni atë në anën e shtratit tuaj. Këto janë arsyet të cilat do ju ndihmojnë për të përmirësuar shëndetin. Limoni konsiderohet si një vaj esencial, i aftë për të eliminuar aromat dhe për të zvogëluar stresin, për të rritur përqendrimin ton dhe për të forcuar sistemin e frymëmarrjes. Për të realizuar këtë recetë efikase, duhet të gjeni limon organik dhe jo të pasur me pesticide. Limoni ka efekte detoksifikuese. Aroma e freskët e limonit ka një efekt të fuqishëm në mendje. Duke vendosur atë afër shtratit tuaj, do t'i lejojë sistemin tuaj të frymëmarrjes të detoksifikohet dhe në një farë mënyre të pastrojë ajrin. Ai është një antioksidant. Duke përdorur atë në çdo natë në dhomën tuaj, përfitoni nga vetitë e tij antibakteriale. Domethënë ju mbron nga ftohja, sepse rrugët e frymëmarrjes rinovohen. Kontrolli i presionit të gjakut. A e dini se balsami i limonit ka aftësi për të ulur presionin e gjakut? Me fjalë të tjera, favorizon qarkullimin e gjakut. I thoni miru pafshim stresit. Pa dyshim, gjëja më e mirë në lidhje me limonin është ju lejoj t'i thoni lamtumin stresit dhe lodhjes, pasi kjo lejon që të përqëndroheni dhe përveç kësaj të rrisni hormonin e lumturis, shumë serotonin në trupin tuaj. Gjumi do t'jetë më i mirë. Ndaloni së marruri ilaçe për gjumi, të cilat mund të lënë edhe efekte anësore. Për të qetësuar mendjen dhe për t'i thënë lamtumir pa gjumësis, në ndihmë do ju vinë disa feta limoni, të cilat janë efikase për një gjumë të shëndetshëm dhe më të qetë dhe mbi të gjitha, për rritjen e imunitetit tuaj. Thoni lark edhe problemeve me vigjilencën. Nëse keni menduar se limoni ju mban vetëm në humor të mirë, ju gjithashtu mund të shijoni edhe përqendrimin që ai i dhuron përmirësimin të kujtesës suaj në mënyrë që truri të funksionojë si duhet. Kjo do të thotë se ju do të jeni më vigjilent dhe më të shëndetshëm. Qëndroni larg negativitetit. Sigurisht limoni ka edhe anën e tij shpirtërore për të gjithë ata që besojnë në energji. Ekspertët në këtë fushë sugjerojnë që nëse prisni disa copa limoni dhe i vendosni në një pjatë me krip, atëherë i vendosni në shtrat dhe i thoni lamtumir negativitetit në shtëpinë tuaj, duke sjellë kështu edhe më shumë lumturi dhe qetësi për ju dhe familjen. Do të keni më pak mushkonja. Një tjetër nga përfitimet e limonit është se ndihmon në luftimin e mushkonjave të bezdisshme, veçanërisht në stinët e nxehta. Le të themi se në këto insekte të neveritshme mund të lënë edhe aromat e rrobat tuaja. Prandaj mund të përdorni limonin për t'i larguar ato. Limoni mund të largojë edhe alergji. Limoni mund të vendoset pranë shtratit tuaj dhe do ju ndihmojë të luftoni alergjitë e tmerrshme të frymëmarrjes, siç mund të jenë edhe irritimet. Her pas here duhet ta ndroni limonin në mënyrë që ai të lërë benefitet e tij dhe të largojë alergjitë dhe të pastrojë rrugët tuaja të frymëmarrjes. Limoni ka në përmbajtje të tij vitaminën C, fibër dhe përbërës të ndryshëm bimor të dobishëm. Të lëndushqyese bëjnë që limoni të sjellë një numër përfitimesh të shëndetshme. Ai përmirëson shëndetin e zemrës. Limonët janë një burim i mirë i vitaminës C. Një limon siguron rreth 31 gram vitaminën C, që është 51% e vlerave ditore të rekomanduara për shëndetin tonë.
Studimet tregojnë se ngrënia e frutave dhe perimeve të pasur me vitaminën C redukton riskun për sëmundjet e zemrës dhe goditje në tru. Por nuk është vetëm vitamina C që është e mirë për zemrën. Edhe fibrat me përbërës bimor mund t'ulje në mënyrë domethënëse disa faktorë risku për zhvillimin e sëmundjeve të zemrës. Përbërësit bimor që gjenden e limon mund të ulin edhe kolesterolin. Limoni mund të ndihmojë edhe në kontrollimin e peshës. Kërkimet e bëra tregojnë se përbërësit bimor që gjenden te limoni mund të ndihmojë reduktimin e shtimin në peshë në disa mënyra. Në një studim disa minjë jashtë dhënë edhe një përbërës limoni, ku pase limoni mund të ofrojë benefite më të mëdha për kontrollin e peshës së tepër. Mund të parandalojë gurët në veshka. Gurët në veshka janë shumë të shpeshtë dhe njerëzve të cilën u zhvillohen një herë mund të zhvillohen edhe më herë të tjera. Acidi citrik mund të ndihmojë në parandalimin e gurëve në veshka duke shtuar volumin e urinës dhe rritur pashin e urinës, e duke krijuar kështu një mjedisi jo të përshtatshëm për formimin e gurëve në veshka. A i mbrunda i anemis. Anemia e deficiencës ekurit është shumë e shpesht, ndodhë që kur nuk merim mjaftu e shumë ekur në ushqime që konsumoni, mund të vuani nga kjo sëmundje. Limoni ka në përbërje ekur, por dhe parandalon anemin duke përmirësuar përthithjen e ekurit nga ushqimet bimore për shkak të vitaminës C dhe acidit citrik që ajo përmban. Do të reduktohet reziku për tumore. Një dietë pasur me fruta dhe perime mund të parandaloj disa lloje të sëmundjeve. Disa studime kanë zbuluar se njerëzit që janë më shumë agrume, si limoni, kanë një risk më të ulët për zhvillimin e tumoreve. Disa studiues mendojnë se përbërësit bimor që gjendet te limoni, si limoni ose narginina, mund të kenë efekte kundër tumoreve, por kjo hipotezë ka nevojë për kërkime dhe studime të mëtejshme. Limoni përmirëson edhe shëndetin tretës. Limoni përbëhet nga 10% karbohidrate, shumica në formën e fibrës të tretshme dhe sheqenave të thjeshtë. Fibra kryesore të limoni është pektina, një formë fibre e tretshme që lidhet me shumë efekte pozitive të shëndetit. Fibra e tretshme mund të përmirësoj shëndetin e zorëve dhe të ngadalsoj tretjen e sheqenave dhe nisteshtes. Këto efekte mund të ndikojnë në reduktimin e niveleve të sheqere në gjakë. Por për të përfituar efekte pozitive të fibrës nga limoni, ju duhet të ani atë jo vetëm dhe të pini lëngun, por edhe ta përdorni atë në recetat gatimeve tuaja për të marrë më shumë benefite të saj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tu. Mënyra se si e nisni ditën është mjaftë e rëndësishme për mënyrën se si ajo do të vazhdojë. Trupi ynë është i përbërë nga organe dhe inde, të cilat zgjohen të dehidratuara dhe në nevojë të dëshpëruar për ujë. Në mënyrë që të largohen toksinat dhe ripër të rijen qelizat tona, për ta bërë këtë gjë, nuk duhet të shohim përtej një gotë me ujë të ngrohtë dhe limon për të nisur ditën në mënyrën e duhur. Receta e përgatitjes është shumë e thjeshtë. Shtrydhni një gjysëm kokre limon në një gotë me ujë të vakët. Uji i ngrohtë në mëngjes ka rëndësi, sepse ndihmon zgjimin e të gjithë trupit, ndërkohë që uji i ftohtë mund të dëmtojë organet tona. Përgatitja e pjesës tjetër në ditë mund të konsumoni lëngun e limonit në ujë të ngrohtë ose të ftohtë, sipas preferencës suaj. Shumica prej jush nuk marrin mjaftueshëm ujë përgjatë ditës dhe uji është i rëndësishëm, pasi përbën 60% të peshës sonë trupore. Shtimi i limonit në ujë do të thotë marrjen e vitaminës C, ekurit, kalciumit, kaliumit dhe fibrës së pektinës. Për të mos haruar janë edhe përbërësit antibakterial, të cilën ndihmojnë në mbajtjen e shëndetit të organizmit. Shumë njerëz e përdorin ujin me limon edhe si një zhvendësues të kafes, ndaj nëse përpiqeni të largoni sado pak kafeinën, uji i ngrohtë me limon mund të ndihmojë në këtë proces. Në këtë video do ju japim disa arsye pse duhet të pini rregullisht ujë me limon përgjatë ditës. Ai redukton rrezikun për infarkt në zemër. Si pas Shoqatës Amerikane të Zemrës, pastron lëkurën dhe redukton shenjat e plakjes, duke përfshirë edhe eliminimin e rrudhave. Vepron si detoksifikues dhe si pas një studimi, uji me limon ka aftësi të kryejë të gjitha funksionet të mëlçisë. Ai përmirëson humorin dhe ekulibron emocionet, balancon nivelin e pashin në trup, përmirëson shenjat e inflamacionit dhe vepron si një reduktues i dhimbjeve të lehta. Ndihmon në shërimin nga dhjami dhe gjithashtu largon dhimbjet e kokës.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.